do që hysha njerëz fillonin edhe më identifikonin me Trepçën. Nuk ka çikam ndaj far lidhje të madhe me Torcidën, apo den, un gjithmonë jam kon me Trepçën. Edhe mendoj që jam me çfarë do lloj ekipi që kam në Trepçë, sepse konsideroj që është një far nderi i jashtëzakonshëm për çdo qoftë, domethënë që është tifoz i një ekipi që kam në Trepçë. Jo pse është e Mitrovicës, po pse domethënë është Trepçë, domethënë Trepça është një sakrificë që e bën njerëz çdo ditë minier. Edhe duhet me e kuptu, dhe më thonë ata rrezikojnë jetën e tyre për me hi edhe me nxjerrë diçka për vendin e vet. Kështu është, dhe më thonë, edhe funksionimin e çfarëdo lloj letari në secilin ekip të Trepçës i bën. Një sakrificë që e bën sigurisht pak për vete, por më shumë për ekipin. Edhe tash njerëzit janë kon të fascinuar me ato që e bën. Janë kon të egzaltuar. Dhe më thonë, po çam ka pëlqyer jashtëzakonisht shumë që pati një farë ndryrimi, dhe më thonë, në tash mos me quajt edhe mos me konsideru si në ofendim për kërkan, po një vet edukim dyqysh radikal në periudhën e fundit. Njerëz dhe pon që nuk shkon vëdhën me të shamen, nuk shkon me dhun, nuk shkon me të gjujtne. Ka qenë një moment, për shemën, që mund ka bu me kajt natën e fundit. Kur është kry loja, kam shku të ky shoku jem një oru fiturën, edhe kur jem këthy me dal, mund ka qenë një djali ri e ka marrë një shishe dhe ka gju në drejtim të prej maskoshit Trepçës te lojtarët e yllit. Edhe ka shku njëni për organizatorëve të Torcidës, të mëndon që jo kanë të shpisë, të mëndon kanë në zemrës, edhe e ka kapa djallin e teke, ku është jeti që po gjun? Orin, edhe e pash, a ishë jetë nu prej umbjes, po nuk doj ke kërkush mja aprish gjithë qatë organizim, të mëndon koreografia të ka qenë e jashtë zakonshme, gjithë qka ka qenë. Edhe në hynan mes, të atyne, po aj mu, në dhe nuk ka familjarë dhe mu nuk më shefke as, nuk më njefke as, kur gjë. Aje kish me atë tipin tjetër që po e prish në gjarën. Më tek mas një 5 minuta më ka po tha tja, ta shpohën. Edhe ka qenë unë menoj një farë pasurije, një vlerë e shtume që i është shtu lojës basketbolit, hjeshi si thuti për basketbol, bukurisë basketbolit, edhe nuk e dija ka me mujtë me umajtë që kja. Shkru, unë vazhdimisht jam kujdes që pjesën hyrëse të gjdo ndeshje, ta postoj me njëherë në Facebook nga palestrat, ajo mënyra kur tifozërit respektive i thrisnin emrin njëra tjetrës, emrin e qytetit, edhe në fund për sëri njëjt, kjo ma jep të një ndjenjë shumë atë madhe se sa vetëm të shkësh diku për ta mbështetur skuadrën tonë edhe për të fituar ajo. Andaj, unë me të vërtet gjitha të që e kam shkru nga zemra, sepse unë kështu e shë sportin dhe kështu do doja ta shë gjithmonë, jo në format e rivalitetit mes tifozërive që eskalojnë pas ta edhe në fillimisht verbalisht, e më pas edhe fizike si që kemi parë disa herë. Andaj uroj që tjetë kështu gjithmonë. Në Suareg, vitet e fundit, sporti është të lërzu prej vitit në vit, edhe në futbol, edhe në basketbol, edhe tifozëria Gjebraila që e ka këtë qytet, disi njërën e ndrimit gjeneratave, që e ka ndru gjeneratën, me ndrimin e gjeneratave, do më thonë, edhe kanë siel një loj vetë edukate që ata e ka instalu, jo pëse na ja kemi kërku ose diqka. Jënë të tilë që din me bo tifozëri pa marrë me të tjere, do më thonë, edhe kjo më ka bo mu qatë shumë poshtypi, sa që edhe kam marrë një iniciativë që e kam shkru dhe komponu himnin e tifozave, që sot i madhe dhe i vogël në Suareg e këndojnë, edhe kjo për mu është një prej gjanave matë mira që i kom përjetu këtë ditë.